to dib if I'm our, my fourth. Oh my god! You guys have a thief, Gelma. Ahora no te van a hacer matar. Ponga tierra. Me policí, me cocapó a la cámara. Úgy maradták magán. Sajtan tovább maradnak le.
media. Here in Roma. I don't. C'è te, Lula. What the Chiefs are now, man. It's choppy. E se è meglio, mi mamma la mezza, per la roba, se io faccio spermassa. Aide, aide, pranè, pranè, pranè. Giusto, giusto, giusto. Giusto, mio. Oh, Shrek. Abbandiamo. Alleluia. Babe. Apre, ha. Mare che babi, che babi. Babe, kshira që kjo vllau jam në Amerikë shkakon më i madhi. Oh, ku ja ti ti marr shputin? Ej. O ma djo. Erioni pem sot bir. Me po Erioni shkaj ka bon. Dhe tash jone dure na utin. Jone më qën të fejnë. Po, aju ka marrë modhe për rrush dhe cungin, ajo. Hajde o rrush dhe cungin, hajde me neve. Ku me shkuve? Hajde ta kalzoj që të vesh edhe direkt në aksion. Jo, jo, në që të moj. Alo? Në se. Po në mosk që te? Jo, mare, hesh pa mosk, në hesh më starim. Hajde. Ku e aqi? Ej, hajde, shtinë më të urën, heki kejrat këtu me babin, heki. O, ku e aqi? Ruja po mi të shme atë skuter. Ku e aqi? Kjo është gjënjë prapë, më me babi. Të përbush, të përbush, kjo është mu? Qish? Të përbush, kjo mu? Kjo është gjësë full me dvogëllë se është i prapë, i rejtë. Abo, abo, në të e alti, të kje qesh? Ja, ja, më babi, të më, kush të kamësu ashtë? Bele të kënejnë alti. Abo, rruza, rruza. O, të gjithë, të gjithë fali alë, Erion, këtë ti e të mësu, Erion. O, aqë, po, të ashtë ti që i burnati. Ala i e, ajtë. Dhe ti që e dhe kom. Ja, ja, i duj. O, ti e ti ti. Ej. Ej. Që nga e bo bish ata të kur mos marrë të ere në auti, okej? O, ti e, o, ti e, mut. A, bale, më gjerë ata. Ik me Bobi, nik hek i kejrat, se që tashin atë shku Bobi papa. A, bë më arë ti? Jo, Bobi, jo. Lam, lam. Po mund të hapësh pak makinë. Se po se bëjmë një të cilë. Hajde, hajde, ba, hajde makinë. Hip një be? Hip kërë, hip. Pre dhe shpa. Hajde te me mu panthere shpa. Hip bir, hip. Ku me shkollo? Hajde mrejnë, hajde mrejnë. Ku me shkollo, kapus s'kam. Hajde shpirt mrejnë, hajde. O, pasha, rizem. O, pasha, rizem, pa e vrogë që të vëgle s'ka me dalu. Ejo, bje. Vesh, kapuqi, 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 ku e kam kapuqi, nëne. Hajde, hajde, nëtë, hajde se kam me ndru vejshë, nëtë, hajde. O, heqma, heqma, ma shpet. Më së qëllë dejën. Ajde, ajde. Ajde, pravi. Për që ka kështë. Ka përcejve, ka përcejve, ma mas.
Ha, lënë të kallëzoj, mësë u gotë. Ho, e dhejtë se lështë. Oke. Po, në gjithë, po the masë, nëse mu, po the lështë. O, shpa mundë. Kërë e babë? Nësë ma në gotë një djali. Hajde, hajde babit, hajde, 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 Mos e ngos këtë gjallë. O ju. Djali jem pra, djali jem. Që shëki emrin bete? Ora. Pa. Babi kalzë e emrin tam. Kalzë e, kalzë e. Ty jam të dhe, jam të vetë bobe. Nik se kaja ka bon haram, ne ka bon gjoni. Hajde shkojmë për. A morre pluma? O, a fjo. O, qivin anën. Mos marre. Djalin njerë mësën, kërës të nërre. O, papi që më bëqona. O, papi. Ma mirë kësë une. Bala bash. Kjo, që jam e lito, sa këtë pojtë, së nëra me lito një pojtë. A jam e Shui. A ti ku be vobit me mojnë edhe mu? Ku jetë e që që ta apan thera, apan me dit? Ja, ja, ki dja o lisë vjenë, se i në të shku me bon se ne të ndoja zvan. Hajde tëmë. Hajde tëmë. Baja ta. Babi, ku mi kanë zumo me qimë këtu të tila? Qka? Ku mi kanë zumo me qimë këtu të tila dhe oqë të tila dhe qimqit? Merë më gjëmu. Jo. Merë, vëse s'ti jetë vetë në shpi se kur që di kush vjen që s'ti përë. Aji. Bo zito. Këmi kam du gjithi që më ke që të shtikla. Leje ti augin. Erion, hajde be leja motorën, hajde të hecë mësej në të bankës jatë bi. Hini radio 88. Hinë radio të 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 gengë. Që, hinë, trusë është tarë. Pas në mjakë, nuk talkinën. Që me lipë keni talkinë. Halo e... Së keshë me shku mu largë. A, fish pirek të mu. O, panterë, vetëm me dy kerë me shku birë. Ja, be, me një kerë vjedhe i birë, qysh me dy kerë. Krobar harroba me blej. Hajtë s'ka lidhë. Ka pasë, të shpije. Qëra ka policë? S'kam telefon. Vete kjo gjallë në tëmë, kjo e dinë. S'pa dërë o të pishpirikë. Bëjna barikada, kështë? Në jave, për barikadë t'jam pregatit, sër. Kështë së një ikëm. E s'mi lanë motora, dhe atë janë me motora. Ja, jo ikëm virë, jo ikëm. Hajte më stani. Me ikën, nja, do t'me gjetë një peng, do t'me morë një krobar. Shko mere krobarin dhe bandasha, se s'kam 5-10 gjakë. Opa, edhe unë e bandasha do t'me. Ej, që shë pa t'e bëjmë në t'i këtu? Kësh? O cung, ti, cungi. Rushda. Rushda, rush cungi. Rush do në të thamë, që shto ma mirë.
Thash, thash ta lua një herë mbi emrin Rushdi Bungi, po. E Bungi. Zotë. Po jo, ani cungi mirë. Shko vendre që këtë kjarë birë, lom? Policia, o, vëdoll. A keni pare në kush me mor krobore? Jo. Cash, a s'keni pare? A ke cash? Merri 3 krobore, flej. Për kush s'ka leka? Hajde se i morim cash. Gjate me të ta shedi. Qa kesh, o ignorant? Me jodi. I krej jod. Së qëto, më zdil një pike i rëse policia. Se me maska e na. Vështë një ti marrë do parën ba. Hello. Abo me hap pak gjamë. Aban ti mës me matesh vet. Co po bëna qëta? Co po bëna qëta? Shka e ibe pa ora në kjerë? Frenki. Qërë Frenki, Frenki? Kush e Frenki ti? Frenki o të qirë. Ishë mërë pederë, mashku, bulashë, lecek. Erën e këmë nërejqë, naftë të qësë, krobë bërat edhe direkt në gravitje. Jo, edhe pengu një me. Kur që të sheket më dhikë? Uj, groj. Duja, duja. Uj, gardaj u. K
komodzi nie mam skudzik. Nalesen live, sun një kanë sen, ej. Nalesen unë të shumë. Mësena, mësena. Man live a birë, kejt sun një ka kur gjanë, shkam të folë. Jo bëm vej shumë pa lidhje. Oda pa lidhje birëve që shpejt, ajdi shkaj këmë bon pram po lezu më qëta. Hajde, vlau. Apo i him? Ara o dikush a mu do? A e një krejt ga? Jo. Rushdi? Këtë, këtë. Hajde, Panter, hajde. Këtë shku? Të ullë be bjera dhe hini radio të të tej. Durtan. Hyvre ma shpejt shkojnë peng më urmil. Po shpar peng i veqeni saha. E të në dalë malë, fa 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 fa. Por dhe të vra hozë. E, ma më ringoj. Bot kanë abë. Me lë shlem që janë. Ku ku me shlehm në smart një me? Ske bët, ja. Këllit i e? Shka mere qatë smëtoni, qatë fmine bëgër. Ku. Amoj nalë bëse polici i e full kam. Hajde be, nalë shtu, nalë ti në zirëm kalosh ati him. Jo, jo, se polici i. Qe e shtonë, njëke? Jave ki janë djavli hem, ku e qonë ka. Jë zëro. A është i ullike ose aje? O jull! Ua bukur është i vogël? O jull! A va është o bukur është në shtype? A është i ulli aje mërë? O Rajan! O Rajan! E, afrote ka ta me të barë dhe kush është mëllësori këtu të hipin makinë. Apo jo, s'ka vene. Ola, në dilë që të ka dalë, në zërë një o. Opa. O, mësëm livret, të urnalt, o svinina. Po pan, shtyt nga të rejshën e tërë vërë. Hes të lusë, hes. O, ti vlaj, du të lartë. Hes, hes, mas t'ine, hes. O, me akuzë që më... O, Frank, hip në kërë, hip një përë. Kam hip në. Unë s'ka manë. Rushdo, hajde rushdo, hip në kërë. Gjejnë në cëllën shqitore pëjmë shojnë. Si në filmat herror. Si në filmat herror. Policia, mirik. Por shkojmë shqitore, be. Shqitores, shqitores për cëllës. Ndukë të njënë. Majt, majt. Jo be në majt se atan për vjej dhe në shpesh, s'po ka pare. Nari be ta gjejnë në njënë që kënejnë, adikë. Pa të temi ka mali. Jo se pëj vjej edhe në shpesh edhe ajdi s'po ka lek të në përqytur. Qyte, qyte, qyte. Hajde. Ua kom arm. Qish? Arm kom. Ani bru, ti krejna na më stani. Ani risha Allah. Muj me ta dhan shte. Epja... Lek të në kras pëta mëne. Shmi jo, shmu isha. Hajtë se masane, kur të zdrybsh. E ke pikën prej atjes edhe që dyqane bërë.
Ej, ta dish prej këti momenti ki kejt se në sekuestrum. Opo. Ormen toke keni. Rrës, unë i dalë të dera, shtash fulli me ta, pret, dalë jashtë në, unë e dalë jashtë, mos t'ja vrinë. E pas për të gjoj, a e në lodhë. Ja, e të e në. A loqa, a ka mund si mu largu për dera, së jëmë me mua kene me fulli, mos t'ja vrinë, shka, a për shkone të kere që te. Ska nevoj të kete, qëto, mune? Ska nevoj, tali këfidoj këtë farë pengin që e ka mune, vesh të kjerë mundësisht. Hate kulek, lako kulek. Aja në lodhë, si jene, qa, qysh për kallë, në? Mirë. A bo me ditë, pëse jene qëto jo? Se, këtë në ka orë në kajme, se jo ka jetë jashtore që ka bojtë. Po jo bre, se jem të jakshy në zile që atë jashtë, se di shka ju ka aktivizu që atë jenë atë janë rejshë. Ja, s'ka nevoj, këtë opa... Që, që se janë rejshë ju nalë? A janë rejshë, zëtëni, po? Pa, pa, janë rejshë, janë rejshë. Je. Këna ka me jetë të sigurisë dhe me orme dhe keni pengë, dhe që shë të ndokë që... E, zëtëni, kështu pa hegore në me ty dhe që tashë, se kena dole dhe na për i dore, për kur që tjetër. Po, qka me buhe tash? Unë është me punu në i do tjetër, jo me vjen. Shka jebe të thonë? Ani, ani, zëtni. Së po kemë qka me buhe tash, për i do ure tash buhe në senet gjistët e këtë farsene. Hade, hade, këtë. A, mund të më kallu kushtet, Melqu, këtë. Qysh? Kushtet janë, veç të kallim i lije. Te i kallim tira? Po, inderu, ma komën si mësme ma drejt, mësme ma drejtu orë mëse për tërshet gjishti. E kem një kusht. Hajde. Dhe sa ta kontrollojmë na që të shtigjin, ju mos me vazhdu, ju kësha lukë. O, s'ma mërmenja që mujna me pranua të fargjesti. Mas të shkojnë anë atë i kontrolloj e... Regullë qytetit që du është me pranu. O, veç pak, pa thatë këzët një jam e kontrollu një arë hostegjin tana me shkuna. Ne ta kontrollojnë, ne dole pak që atë jashtë. Ane, hajde, ja, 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 s'ku... Nga të jere së re... Hostegj, ajde tone, hostegj. Qëtu, e, jo, jo, larg, jo, larg, qëtu në t'vjen, qëtu paranejë? Qëtu, paranejë. Se e vros mi direk. Po, jam të kontrolu, ju vazhdo një kërën. Ju vazhdo një kërën e kontrolojnë. A, në ndërë, më ka dalë mos në zëjtë. Ja, mos tani. Pret një zëti, pret një. Kolek, se në s'lo kërën. Hajde, kolek, kërën. Kërën. A me vazhdu? O, te, ti me t'kaltër. A me vazhdu, pësat vazhdo, hajde. Hajde, shkri gumat! O, kam e kup. Hajde pit, hajde pit. E, kështu për mene. Kështere, kështere, kështere. Barikot, barikot. Es, nalë ma dikonune edhe ta në këthev që aty këm kelevnë në jo hi kalash. O... Ta qifra shoferin goj. Hes, mërë. Esen që në barikat se këshu thuti priti iki pëse në kapin, në përplasin, në këthin mërapsh. Kusho të i gra o lokerë, thëm ljujti këtë. Pa, vla, në thash të kalim të lira, thash me mëra. Pësë më po 5 minutë. Ti kanë dalej, më bje. Po birë, te kalimi lirë, 5 minuta ka 3. Pa 5 banë, ti s'ty pe 5. Pa 5, po mene. Ta, këti kam kademiko, qatja ma pushtë. Ranjani nga makinë, nga përbizit.
Te policisht. Rrë, bërë, se të rrë, o, olesh. Qa të bave? Po se dhe i vëlla, po ma qa në bjerë të i grove në, që janë unë? Du më nërë të vraz, be. Po jo, be bjerë. Hetë qa i të venimi bo peta dhe e vrojnë. Shka, po shka të aeroportin? Po se kaloni nga era i kolegu që pagën vinë dyshe, jo vetëm këtë e këtë. U dash me i që atë në djathë në tunel, bjerë. Shka të aeroportin? Në autoban e kini tunel. Pa që të piken? Së më përdar me gjujt për dretë orë, së keni në altive? Jo, da s'kejnë. Qishë lo për? Për dretë orë, lo, bam, bam, bam. Ma mirë, pit, pit. Vesh shoferin e mirë. Që ta shqin. Po vetëm shoferi është. E ke mytë. Pas ta ma shtroj s'fami. E ke mytë. Pete ka mytë, a jo ka shqie, rap. Ko be, së më përgjohë në uvë në aja vere, apëshe? E, që të në të nga po. E, që kërtë ngullet, kërtë, ja, kohaj në unët, e, ungull. Lejë se ike, lejë. E, myti, kejtë. Po, së një ike, o birë, se me Ferrari, e, të po. O, birë, mësë më bëgjes, ta, birë, dësh me hi 300 km në orën këthejës, a, vëllo. O, birë, për e zë zëte që në ullë dikon lema të igroj, birë, dhe që s'ta hupi për 10 minuta që. E, dhe se në të shku të Kete ka myta, që që sona gjajta. Wow, së shpeti ke myta. Me milisekonda. E ka përdu për plas rrugës, dhe plas një makina, dhe vdesi. Djath, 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 djath! Po, jam të shku të aeroporti bjerë. Ta shift, aeroporti në unën ta shift. Vjen që të të hekra, ato mut, më shefëm të ikonin zirëm kalosh, atë e bojmë mut. Që që vi? E ishtë në një ven i port aeroport, për shumë. Një natë i kina vratë, 6 për letë. Edhe bjerë se kese të qëtasht e qo. Një me dhame, ha. Zvje e hëgjë, vishë që e kur të këtë e. Menja të i nafë, ku jenë të shku. Heca vashë këtu se të fluturojmë. A i ka për fluturu këmë e Ferrari, po. Ja, shi që po. A i se ka nga kja onë, no friend, ku ishte? Këtu, o? A hec këtu dhe këtë u majtë. Majtë. Majtë, majtë, majtë. Tip. Në përca e vrasë, veç këshirë. Ej, të gjuhë! Rruhë në mëra. Aja, që e vënë vetë? Ja, ja. Prit, prit. Allo. Pse mërë? Ja, së këna mitja. Që shirët e mërëtari bre? Ullo, që mi përdojrë që ta pjungë më mëre?
kick kick him right. Oh, sono per rocche. Sono a rock shawlo, oh, chief shahe gratenos. Ah, te hai la polse. Nico, vai per il controllo. No, non troppo. Coco, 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 Shumbata.
Ne, që e banë për me prejk mu që gëllin e zi, që me ashtë, së më jasë një... Një arrestu, që mundi me prejk mu që gëllin e gjithë. Më jasë një arrestu. Kolam kerrin, hadi kerr, hadi. Kerr yo. Çe. A bir shumë vjen fort, a? Ja, na onun bir. Ja, ve bir. Çton ikina vrar 7 palet, vetë vet, i kum vrar 4 po. Ja, në ona. Së di i birë, së qëtë ati, që? Nali vështë. Non majt kikirikit. Pas drejt që zbo unë alë.
Pse vëse gjuj ta bet? Se të ka lo shumë të fort janë, për në kërë gjuj në ta fej. Rafa. Mini SMG. Ato mikra, minja, qa ishe? Po hum mot. Lol. Hadi bir. Hadi mi? Hadi ip minar ta yap rolin. Ne o bir masvap sana. Pësaj që ima. Pse? Si shpesh o vjena, si ish dhe dhe. Pa edhe i kur t'kish vakt, edhe. E që ina për qëfë se shtash për kësht të dollë. Edhe unë jam të dollë, se të ma dasht. Me syza me kënë të vëm ka roben në unë. Hajde që sajdi. Hajde birë që të mangat mi qashtë. Ama ato për mi vesh të eshat be. Ty vrej si zot. Ati ja ki birë veç hen ndra. Hajde këta. Ku? Hajde provoj me qelë dejrën ato qelka. Me më shelë. Me e. Po. Për që tu hen mrejna birë edhe ta qëtë mi ndru të eshë. Kush u kjo birë? Kush? Qa që të në karikë? Plak i blit. Bablok i oke. Nonën ka lash. Njau në të bërti dikon veç në bëmë fësha me zonë. Kuku për tani. Qëto birë, o zyra. Qëto mujna me lujt poker, kur dush. Që ku e kina pokerin këto. Të poshtë të saloni. Sëm dhe gjërë një me hecë, fortë, e shpa. Hajde, hajde t'kaldoj. T'kaldoj një sen të këtë. A të arë mërë kënej? Ka dharë mërë, ka dharë e burë. Po i të hip në alë. Ma dhe mirë pretë se kështë të kërë. E ti. Ha? E di, mora ke shpi. A e kene te frigoriferit për drugën? Po. A dhe di. Kjo kamoflash të me gdhëm sekret, kamoflash të frigoriferit e vërteta. Dej, ta shbir, tre polici kum shni ati edhe Kate antaute të gjenjë. He, mora bir, në një karpi, sa kom ljujtë, na dhenë sa njerën e kom rronë e shtëm për drëm posh të frigoriferit. A e ke pas që shpija? Pa mëra, me bruk dhe këna pos. Të la pëthu që jo ma e mira. Qëm pëlqen, be shumë. Qëm pëlqen. Ta dhe sa njerën e kom i të budo. Keq serverin e pa ta vro qëta. Alla, e të qëra. Keq që tu i kom bau masakrimet. A edhe në së njerën e kam thejrë që të e kam vrawa e qka si e kam buve. Kejti i kam maltër e të ushte. To mi lau pa orët. E kena uash mani. Nej, se nuk lau onë, po qështu i lau në maqinë, na pedit. Vesh, sa me tham? Po. E që to...
Tom, dokud tom boss stash, që kjo. Veç që të dva kalzojnë live, bish kakao. Nja, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, kalosh. 35 kalosh janë që tom, ha. Që kjo hes me mira. A, si gospodin. Kjo trevure. E di. E shumë i konvesht e isha të furt, atë të se disho të dovesh me grafikat mija, vire shumë të ka shifot, vire. Bash gango. Ja, të si të pon grafikat mija, o, vire. Shtë kam, vire i kum shtim po list, e ku mor peng, i ku mor mfora, edhe mfora kam. Së po, oj, në una korpo binqë, se ne. Hajde se i ka unë, ja. Ko përshka në vire? Po i ki njerë ta na këthej na him Fortnite. A lujt në sen. Që do birë, që do me lujt hala aksion, me bon rrim së problem. Jo, me përmu njehtër së birë. Do që ta e dy s'ka lijt. Qëke dhe që shumë gusht s'ki pëjit. Jo, dhe birë. O, që ja, në unën. Si për gusht që kjo. O, pëjavja që ja, në. Se di shka me bom. Ja be pëllim pan... pëllim Fortnite. Se s'mu lujt pa me bëta. A ba. Let shto pra. O nja ke portit e fort. Po. Qysh? Shka komre. Ha. Hajde bir, se një më masa ne. Hajde, që kem do këtë ke? Që kem pëlqej ke bir, që shetës ke brejnë unëm, po më do këtë të jesë si rëspi. A bir? Hajde. Pe për mosë, si shumë fort përdo këtë, dhe që si të u likë unë që... Ja, bëllë fort. A më, kështë e kur për rinë i ven? Si bitch. Për dhe, bash bitch. A më kështë të kërë pa jesë, shumë fartë pa jesë. Dhe që është këtë u liku më kështë, hop. Si të më se hongër për kërë gjohë. Ma fejke që shetë ke përëmë, po kërë përën e venë ke mëtë. Kësë të kësë i që janë, kësë të kësë i. E, i ka bjerë, një më masa nejë. Hajë, tonë. Hajë se ti, hajë të zemë.
Come on, let's get out there. Bro. Vivir. Vivir. A dole të fai vemi ta? Ora po hina Battlefield. A po je Fortnite vi? E bas të shkas po mlot, çfarë bish? E mone merci ja. Po të pa fan. Kor kor po hem build fight, mir. Ah, çata. Po hu me po suva ke. Ha. This is what I live for. Shaba në dhejë që në policia më bërga? Jo, bëshartë. Shpa të që atë ke jalla. An abandoned ship beach at the old Panama Canal has been revealed as a hotbed for Russian intelligence operations. We need to secure the vessel and all surrounding territory before the enemy shows up to blow their secret sky high. Watch if that wind changes though. Last thing we need is an entire... Ne, ma labur. Ka thamë policia. O kur zhë dhe lojve shkoj u largu. Hajtë për njërë e birë. Po vje për fajta? Jo, për njërë e jo. Gjështë të të lojnë. Këtë ma nxesh një kresaj. Hajde rran, hajde, pas ka qelë diglën dreqë. Ti besti këfarë, dhe. Une pas ta qelë skarë, dhe shkaj e tara shkote. Friendly down. Make sure you defend our position. I
Ramara. Allahima, Allahima, Allah. Hvor var det han? Det er nok ikke opp nok. Fuck. Almost every sector is under our control. Keep it that way.
They've spent half their strength, but they're still dangerous.
Orion. Orion. Evet. Hayır, hallo. Vardan be. Salut. Votre prêtie. Ah ben sabah hiç ya. Sen hangra bulmuş. Kompleta da neydi be? Ama sidvim bruk da naš da doname. İyi ve merite. Ve da fel. Apeşe bir. Yukarı o ben onu. Kaç? Ben eren yoro. Ne peknen milyon kokatılı üt parank. Peçes ne liyorsa uğra bir. Ose... Ne? Söyle yani yok. Fama iyisi. Asi dur be dal. Yo be. Burada sakın problem bu bir. Podal bir, podal. Pretim. Zdel që i fshan rona se kjo është i kreativ që të dhash të aprovej. Të aprovej bilda zhbilda. Hajde. Shaj kumbo, slash njohet. Nesër po shemo bir. Uff. Kam një mene nesër me dollë ditën ka gelone. Se ka gjoni bir? O, kam një blet të faro shime që ty në papagollove. Ata lezi links me që janë. Vau një më kapë. Sena para vau. Më s'kem kërkara birë, më s'anin. U më rejtë një. Ku? Të. Një. E të shpia kryesorin. Kryes që i fësha dragonë. Ty kosh pas karoveq. Erdhën birë. Rë. Okay, chest. Ku është avlo? Ku amare? Në fund dhe gjitha. Veç altia dhe SMG kam bir. Po përdo shilla. Kam.
njerë di. E shta marrë që shëtë ka në bjerë këse. Lujta. O të bulta të kojë në bjerë. Këtë të tjetëri për mas. Bravo. Bravo e vlojim. Një e këmë nuk të tja u bërë. Jeme virë, s'pesaj që jam bota se një piknan milion lëtë ora virë. Jo për bota. Ta. Maha. Hada bir. Maha. Yo. Bakam. Hadi. Hey, bir mas mı? Abi, masayım. Dosh me dal level më lart, me trama fort. O mona vi. Allo, heç vi. Te. O bir, çak kom jet. Lama. Raketa gjyveta. Njerëza? Ve shërë si të përsa, uop! Arroba. E veta, e veta. Pump gun, që kja po. Unë erdha për të bërë loot këtu. Dhe kjo më erdhi. Ajde, raketa ta mi drop. Hajde. Po? Raketa të viro. Gjumë për pluma, ta mut. Po kej ti gjujta, gjumë i ta. Mirë. God.
Pa orla nje se to sereno bira. Hajde shkojm ka teltet dhe kore. Imat për gaunu ka kisho ma. Pes të ka odra. Drapi nje laj. Shena i viktime jo. Ej, jo birës, s'pa të okan. Pysti, pysti, pysti. Ua, që ka qast? O, së më bëhi për borë. Këthe e qatë mëgurin në arë të më bëbirë? Që ta? Së po dhja me morë. E dojtë ta? E pëse së për morën bërë? O, për mesë. Jebë të kudës. E pëse së për morën? Ma fa. Mause. Ndër mause. Lol. Sa të shpa. A je to nie obie? Obie, tak. Mira. Si schaam door mijn huisje, Allah. Waarom neem ik pas door met de slilter weer, met de slot? Dat is ziek, troon ik heb. Baba, për një dikana. Për më gjuna. Nak. Bravo, Evlo. Të e kom një një. Kërë e kom një një. Për të e me kom një rrasja. Së mërë me ta. Rëjbi. E kom rrëf njërë, e kom fallë. Shke në flosha. Pa i për në hinë birë, kështë këta pëshë po. A për shke në jo. Oh, beer! Kokara, chicken. Show me some family, Shima. Come on, Beckham. That's chill, man. I don't want to beer. I'm not sure I'll be playing PlayStation, Nintendo. So, can I just start? Kare dhjene pëse? A ja fut e redi apo? Jo. Në lojëm do në lobby. A
A zullet e në lobja? Jo, që dola. Ty s'ke ta manisa. Hajde pak të lezojmë. Ma të povjallë e brugë dhe no? Sma shkronë. Ta që vi ka 10-13, po. U bura 12 goti, o, shash. U shkojna? Të janë të të bërë. Një me bërë shajnë zëj. E, me më ka bërë rëzë, ma shka po lutën e larga të e klutën atina. Shka po lutën ati në racumës edhe jep lutën ati i folj. Jo më resht, du në tjel të të bjellu fëtaj, ndonë që gjallë mirë, më zonë që në racumës. Në bi bërin gje. Ku është të bjellë, t'ja fu të zonë? Qe, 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 Pa bëma të rëmë. Dhe i ke LTA? Këse va për banë e së pjerë. Këre di a banë e së në minë është? Ja, në labë e dola, në me në venë. I shkon më tërshimi i shkon qaj, aj që asë që i flem bjerë. I flefshin shëta unat e vore. Pjav qaj. Se paska që ti kry që pit bol. Ashe. Paladise, paladise. Shon be buru gjinja po flajnë. Ani Allah. Wa, bjera. Jarl, si t'hall ose kom si që të një të bjerë, a i që të bumë. A ti po farë të lukë. Dhe se da banis? Qa të e bëve? Qa? Qa? Ernja, ernja. Qa? Pa drap në se në të harët o lojnë, se më gjijë më drogë, pizë do më matër.
A ki orb? E, more. A ki orb? Po, po. Kusha të thujolo? Ti kush. A dhe në skarë edhe kandrë të. Këtë bitë. E familjen zemër. Kua bitë? Skarë edhe? A mi të në këna? Për masë o birë, për masë, që të përë t'i këna. Qërë edhe thje, të vese jo. Po vëcejat, jasë. Shë allo vëcejat. Njeri bir. Ko? Jasht, hajde. Pref. Ko bre? Tëke, nalë, nalë, nalë. Nuk pa moj baba pa... Pa e leqë qeste, na mek. Qa me ke hopë su i ta mek. Rap në sënë të harë bre në unë. Një qëg. A mora baba? A e lojte? Ule. E shpëllojte ati. Jo, ma e shartë. Kom gjithë dhe shka shumë special birë. Shkë ku i kanë drejtë dyrë. Ha? Sa kom gjejt. Sa ka gjejt dhe bire? Qum. Do ka të dhe njëndët më kona. Lol. Pahiri bire. Edhe një digël gëllë bira, po dhe me orë me mërë. Ja. Hajde o përdo se ta thënë. E përdo një asa ultra rifle e pikë bir me skupë. Jo, mërë shantë. Aj, burë. Në kam deagle në bjerë. Gull dhe ato, dhe në deagle gull dhe kina të pëtot. Në herë!
Shë, shë. A përdo me morë në kësit... kësit maldir. Qëk qëka jo be 3 med kita i. Ule me të kita, do be shieldit vin. Hajde, bro. Veç pak u bit, disë të sahën. Oooo, qakom gjithë, mërë bitë. Gjithë, skarelë. Pashër dhe u, sama. Si the ketë lisa t'i dhe se bërë materiali. Ka da lë pizë në matër. Bravo, baba. A po më ishe me në hojnë. Mon vëlla. Që të pas ka pas njerës birë? Kjera kjeta. Tri copa. O, mek! E pëse ta më një ka vëre, pëse është të përbosh bëllash. Hajde, brud! Mas luaj, shum, mas luaj! Mas luaj, mas luaj! Oh, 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 a kuatet, re, kuatet, shit, bëpik, bëpik, bëpik edhe njerë. O pëse bëm shtena mët me të orë dhe ne. Kuku super rukë. Oh. Dhët me mujt me ikë, o shëk. Aaaa, mërë birë. Ku vetë? Që raketa pas ka pinë. Merë këtë të vitë. Shka? Po që më ka hapër... Po së në rritë me këto të defën, do birë. Po mërë po. 100% mërë në bëna? 100%. Ku ka? Ku ka shkretim ledhe këtë? Ska më! Pse dhe birë përshka? A ki plu mas në të birë? Që përshka? U, dhëmë dhej. A të birë? A, u dha tëtëm. A, pejzë dhe ma tëtëm. Po ti, me këthi ma usin të masë o birë, këthej është në to. A të në që mu këthi për masë, me ma usë birë, këthej është të masë. Mere një asë qëtë. Që që të kësi më vetë a mund? Për që ta e rëva, bërë. Një që në vlo...
E vlo. Që mora raketa ashtu pëse s'pi merë. Gjatë jemë, s'mi zëmë. Ha, e këbi e këso bombët. Era un, ç'është era un stamina mirë për me nga më shpejt. Me trus shpesh, ç'është që. Elçan, e trus. Elçan, e trus me nëran. Tilde, hajde. Aske shka thonë për bërë me shku për haqë, që janë o. Alla, kur për qasë që bilë dhe më lo për dhe me vete. Ku mëre? Një drop dikon kër sfiti të shku. Që njëre, tonë e bërë, tonë. Tonë e bërë, tonë, tonë. Po bira, po më një mana ja. Pa më shtinin trak, vorej. He varë, he varë. He varë, he varë. O bir, po ja qilu e në nëna s'po dal bir, se s'ko shna bir. Hade ve, hade. Ja bir, s'ko shna të shpëndem sonte për me lukët. Ja, ik po ja qilu, pas me bila bir kërkasin. Tja qi familjen e lukës. Lëve rapqim. Nështë ashtë i brukë bashkë. Uj. Uj. Qa bët? Qa bët? Të lujtë motë që janë unë. Se motë? Motë, për të lujtë motë. Në do në konë. Qif sharat. E kjo fjallën për Fortnite? A? Ai, ki fjallën për Fortnite. Për Fortnite, për Fortnite. E, kur i të thëjshë me një vakt, më s'lu. A, kene të sëgu në një unë e vemë, lu i ka një lu i të sëgu, gara. Ti bru? Kam përshku me pini cigare. E, kom dhe installu. E, ke dhe installu. Pse, e, ke... Ja, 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 mërë, ja, sa më hype tensionit dëqen. Ja, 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 edhe një loja. Edhe një loja, brud. Edhe... Hadi be shmet, shmet. Ja, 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 jo. Jo, birë, se edhe një loja dhe thejna i senja qi motrën, birë. Jo, jo, s'kine o qelë, o birë. Oj, he, qo, birë. Jo, se pëtja qi familën, mu bënën dë vetë, pëtja qi. Hadi, mës nëj prejsh. O, o, në qelë, me të thimë dhe... O të mprit helikaptejeri, mrena. Hajde bibir, hajt. Ja, ja, jo valoj. Që të një me luj, që të luj në The Finals, interesant është, tre vejt mujna mu bu. Jo më që, Battlefield pe. Luna s'ti bruda? Vaj, volum kërkosh. E, ke morë, s'kua dhe se, ke morë vjesë, s'ta, arre t'i. Që, arre do t'mi shkrumen të je. Panteras. Po tani s'moj me luë nëse në skuadën e Panteras. Në amot. Eshte një seri sa luë, e kam të saluë, eshte një, dëj, tëri, kodra, pes, qo, shto, të, në, dhejt, në mdhejt, dëm dhejt, trem dhejt. Se ke bori fan mërë lojen në Battlefieldin. Ja, be. Bëdoll, bre, bëdoll, ola, bëdoll. I të qa burë, mëse ba, ola, mësë të luft, le në librarin, steam në të rrinë.
Ja, han är för varje band som låt. Ej, vem säger typ det här du? Vad är det här? Tycker du att du ska göra bort från det då? Om du säger att det var prapsa prapsa. Ma hyp, ma hyp, joken kort ma bant, kort ma kallt bant, sen. Kom lade ju fort av sig. Chi typ i Lewis. Chi, ja, nej, hon där ändå det. Pappa är det fan, pappa är det fan. Du ska chit vet du, kan du inte lade oss, kan du kryll och jag ska chit på Lewis, black screen. Singapore is key to the flow of cargo around the world. But we confirm that Russian troops are moving into the port. If they entrench, we could face a global shipping crisis. You need to keep those Russian troops out. We'll update you once you're on the ground. Oh, hey, Singapore is counting on you. Posso non fuoco solo a memoria, c'è fare l'elicottero. Mi piace. E vabbè, ti piace fare da mettere in uno smai di gioco in bordo. Deve ad l'uomo baron. Gjushe njone anë i na njone anë i, a më gjujke me granauta e tjetër më gjujke me... Me orë, tja qi familje në zemër. Ah? Jag kan hero play ja. Hina chatta ja 5 minuter här vi. Vad ska man låta brodes? Här fall med pak mat mola fram mikrofonen så på dig. Mamma mir stas. Mamma mir. Eh. Han är på dig och lock och då. Aj, jag tar bara med ett kärra bort sen från allt här för honom. Alls.
še pa sem naredil. Zdaj pa sem še li samo pomeril. O, Allah, ko shka to vozi, që kërë, shu të hajra, bo. Qa të bo që e me qatë helikoptera u lom ljujti, vesh pa këthejna brut. Bu yetişler nasıl ben?
Ko je vrat? Qa që to te dënishi? Se më dash, më dash me që me lyft thyrën. Ha? A ke helikopterin po? Ja. Ja, ja. Tejnë kam. A mi të dhe vetëm bële. E për utin e në unës. A që është të kërë s'po ma bën klip ka njerë që ki program e s'po ma logari lujen. O ketë be familjen të kësha shkardo gjellë ati. Bone mu rëpt nguj t'i shkardo i fshë. Qa është të manë fund, hajde. Tipi për me tenga verë, po dola për tenga sa është t'ja ho familjen në kompë. Aaaa, gjujti di kështë jetër me zullë. Një njësë në kompë me pëmë gangë. O, së përnë Allah për përra për mas. Dhe ku je? Në bëdë, shmare. We're hurting them troops. Enemy forces are at half strength. Që tipe? Që kënë skarel, sen dhe njo të avoj të kovi. Du me promorë me provuat M6-mëjqen, M4-en, M4-16-en, që është mëti në këtë. Tëllpi kam bëhët e drutë se në hinë shkerë ma përduhe dhe. Vlog, vlog. Ta na unë vlog. Katastrofë. Kujetit e bëdysi. Shtu po spoti suksen se e buna veta finish. Që velja me tërë sen se është të duaj. Kët, a më gugjë në karit është të bo. Kua vërë që të ku ka që kënë fuar. I mirë. Shumë ku ka i fuar. Që tërë ka? M16 i bëja i gothit. U këtë familje për javë që ka verë tesa ta marrë një zëmë. Nështë një zëmë tesa ta marrë se... Tre plëmë që e këmë këthuja verë që është po gjumë, po shpetë, edhe... Të në kohën petru se e bëdhen tak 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 tak. Më selin kam batë veç farë për. Throwing grenade! Bravo 1.
pass atrishi no. Ah. M-pass atrishi. Jo mara ki po juka dhe rafal lol. Una ai me ta sai. Ku ksha ko të shit kanë flop. Prete. Po qa te poshte ka ne se ne jem të bori s'pa unë bori. E gjuj t'i pa më në rrët të do më të sonë e atë qëllë. Shëra mëra shëtë gana me i dhe dhe për një të rëvë gjakë. Hello, hello.
took Sector Echo. The hostiles control more sectors than we do. Counterattack immediately. They're down to the last of their attack force. Okay, okay, I'm sorry. Hang on live, oh, mod. They have control of Sector Alpha. Forces control the majority of sectors. We were just forced off Delta One. Initiating an attack on Echo One. Caution! We're in good shape if we can hold this territory. Great Echo! Allied troops have captured Echo Two. Majority of sectors under our control. Ah, sì, io non voglio. Ah, preto. In fondo è completo. Sto brutto. C'è sto folvare. Io che ho scelto Dungu. Ali na sort. Ja unë ja ja stina kipën, zemra ja kom sti kipën, se kom unë thik tre, tash ja pren fytyn ba. E çat të ka dhe angun në zemër. Ngok. Jo. Sa mund të mendosh thik ata? Po, Michel ato po. Mora mora shës mora. A se dena? Se ti të specialisti, se ti ku do të me hive në unë, për me ndërë thik ata. Yes, kam e dhe ku veç. Që më mërë edhe në gjepë e pas në ashtë të me qenë në në? Kills and assistance with the LATV. LCO Hovercraft. LATV kush është? LATV kohëtër. Po vëlloj. Me qëto pas në. E në unë. A brut, që përdu të? Që përdu? A po më një mërë me qëllë që atë farë? O mërë që atë të më bo? Ki me mërë një kërë i thjesht është? Ose une e mërë e vëzitit të vronë me ta? Okej. Ose une e njëjtë është? A të një grojë të i vrojë. Veç mërë të në rojë në venin. Veç... Do është me më kalëzu ka janë, abdin. Se te e shek kamerën pjena ullë, se të nëse shanë, në shanë mitrëlezë, abdin.
Ajo do shmëruj që është qelë, mujnë me navro. Mos me afru shumë gat me erëzë. Russian troops are moving in to secure a data center in Songdo, South Korea. You don't want to know what's on those servers, but they're vital to American operations in this region. Këm duna me morë? Ej, morë në shiva në mund. You need to coordinate efforts and secure the targets. Get ready to move. Hina që të hypa me njënë, shto se diqka është hypa hamove. Alpha secure. Can someone pick me up? We have majority control of the sectors. Sector Charlie under Russian control. Tavu Romerda. Hostile, I sent po dol. Hadi bro. Oha, da ma shpesh se... Qinon, a qinon? O, myti familjen! Graj, graj kjerët, graj kjerët, graj kjerët, me fresh! A, me të në dhja, kuku. Ma pa. Kuku, over, me mujt me shku me morë, sa hura, po. Fuck, Allah, kështë e beku edhe jetë njerë, e burë. Is të matë. Melio, Allah, e fa mos të tenkë, Melio. Status.
task force is running smoothly, sir. They're holding objectives. If we don't conquer more sectors than them, we'll be defeated here. Just conquered Sector Bravo. Hajde mo, da je sa ovu čupin rota dve da... A, čivša tenka, ne na us. Mora ke kjerne bruta pet, a pojim mi grob. Jedva. Hajde. Već mu si škod, šme tam por pora se, misli ti, to deve nam. Ška si je ona, što ne. That's what I... Jo, pas kidikam. Dura. Spomaj me po, spomaj me po. Ti para aqui. Não me dite. Aqui. Não me dite a tua? Ai, não, mas te que vem, chama me zorbe, família. That's a heap out of there. Damage is critical! Well, my skog mess it more. And death, death, then. Death, that's cold, that's cold, that's cold. Shit, oh, hi. That's more of a sonar. Tash ku dojnë me me qëshinë në bëshurë. Jo jo, më shunarë që në sagatojnë, të kënë të të me hecë me këto. Vi qëm të gjujtën që... Njërë përmë. Uhë. Në
Ku që në hapa. Ku. Se di sa kill sa komi bobe, vesh ta këshire se ire. Nare për mas kam e mas me dhe me na i kërë tjetër. Ta atë kill sa komi bo një zati kom. Lëtës oo hovercraft. Lëtës oo. Ku është e lëtës oo vlo. Aaaaaa! He në unën! Po më ishme edhe me kësene mëre? Më konën më mbrojtën. Qere? Qesh tash e kom, hajde! Që të nuk në bëjnë të më bashkë ashtë letë me orëm. Bes. Papa. Që të jena matë mbrojtë në pak. Keshe. Nëmë drejt. Jo dhe një drejt, atë që... Po, s'pa mëj me po, mos li vrit shumë se se shë. Dush... Këtë jenë isha të dhe. Ja, kam i. Drejt kina njës, që... Që njëre që të ndjatë? Posht e shkollë ke një ndjatë. Mite, a posht e shkollë? Posht. Qëto, me në ranë qëto në të majtë. Qëraj. A, në mërë. Qinonë. A mita. Qinonë. Që në, po në pijin. E, së në himë rada. Aaaa, e hangëra mbro. Se? Ikë se smëk. Hatë është nëmë të dënishë, se ko kanë të në morë. Kur ta dënaj të ingë, stash. Qera, gjuj smukat! Me të! That wasn't great! E që në më në arro. Jo, arro. Këtë në në. Këtë ku ki njëri që të duke. Këtë që drej. Ku? E mytë. Ku shë të nabot tit bre? Në në kosh me syza. Që drejt i kini atë, që drejt i në të avesh. Ku? Pas kam i të. Pashe i në ngojnë atë qimë të nëmës. Në altë në gjohtas, gjohtas t'i full. Drejt që të pas kam i të. Ik se në nësosën. Shkele shto që jam urë. Bo vrajtëm. Ja kena t'i shkorin. Po ta lu, ta shërenin t'yje, kur ta markerin. Jo më nëmër. Kryje, se mu së më duhet. Po ja, se minje edhe mu më duhet këtë asistat. Na në vështë të këshilja minje asist, nëse më tëtë edhe asist, minje edhe muhe. E ta na unë e i groj, t'i që jo familje. Po, kills asist, mirësht. A mu një minët t'ashtë që janu.
Wait, wait, mate, wait, wait, hello! Po, pre ta qifra familje, ta qifra, pre ta ore t'ardhë. Ti gjem destroyed, hamo me në hyra, s'mu kon destroyed, s'na kesh rogë, që i fra familja. Oh, oh, që kam ka dollë, oh, oh. Heli kipoteri, brut. Avali kopteri, aja. Ha, qifra. Sara është në ta. Ja kena që kërdu i nëjë që. Let's make some trouble. Di ku e kom një telefon qia, no. Këtë bëhet muti... A? Ashtë bëhet muti... I promise to share the action with you guys. We're shipping you out to Doha, Qatar. Extreme conditions have caused a mass evacuation. For reportedly, Russian troops are moving into seized trucks that got caught in the sand. We can't be sure what's inside them, but it's important enough to secure the area and prevent a Russian occupation. Expect plenty of resistance. Good hunting.
Ο ελικοπτήρι. Α. Απέμορο ελικοπτήρι. Α. Μίτσε. Κουκού, σαν γέρετε ενίσχυ, μπρούν. Μέσχα. Α. Ξέρε, δέκουμ τσίμιν, ξέρε, ελικοπτέρ, καΐπ, ρόσπα! Ρόσπο, μασιστός! Μασινούχος! Θα βρένει ελικοπτέρ τέτερ, δύο κοκάν! Δύο σειτώνα νμαπτονέτ! Ω, μότραν τα σύφσα, βέσ μαστόρσα, βέσ πρέτη! Edhe një minut, qia, dek me qia. Qyshbe po më thasë më përdora në të aeroras, a, një me. Rua. Sorry, my friend. Ko je familjen ta qia? Ane, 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 heç më stani në ti, heç më... Aaa, fartëm ka nervozuqke, aaa, fartëm ka nervozuqke. Fartëm ka nervozuqke. Ishti në zërshëtë një tri cigore t'i lunë t'ovë linë që më stani t'ara shkothi, une me pipa qitës më në zirë. Hostile ground troop, IDs, long range! Ku je, he ta shifësha, në gërujen ta shifësha. Jo familën. Pa gruje ka me tashi. Elektri ste i tepër fort, të finishe për e të qësha. Mëjte. Mbane e sa nërmjet lo, u buna, u lidha, u buna, nëju, u buna. E që ratë qim këka, i mirë këka që e me ligotër. Më kru bëhë tha mua tëre, me ndru settingsë. Qa ka ori me ndrë nga burë jenë se u me qëta settingsë, mas li ujtë vështë. Ko zëtë përso se kom rrugë. Aja qiva motrën, aha familje ta qivësha. Drëse shiten, drëse shiten. He? Ja, dush me mosh që të karakterin tem që e komën, e? E kontrolon ti vetë raketën, ku dush e qënë? Jo, ve. Pa, pa. Kërë. A, rruve se erë. Erë bridge, erë bridge, ja që nëmë. Erë, erë, i furë këka, që se pas në ordu helikopterin e duhur. Shumë be cool down, po kanë helikopterat, një minutë, qia, mërë. Where do we stand? Time table's off, we need to secure more territory. Forget it! Squad leader, what's your order? Belay that! The
kur smo deli helikoptere KP-SUR, što bom kao te. Sam rego da šombe ko kaj pur, to bur. Ako njo mrana një helikoptera të jaburi per helikopterin të nko unglo. Aja, që i fshari këpërinë në nëtë, po e fortë e këpërinë. Shumë që i... Po valoj, kom e ndro apet se t'ingse, që ata praptit kom i këti apet. Vështë mësë unë me që ata pëdu më mësë. Edhe kom i aqinë unë në kom... Si dalë, si ta kryshtu e vish me buta kom i li. Te e risa ta mësaj. Se s'pëmoj vlo me shto, se më ka bo kush më ka buta. Kamine, ka orë të në nesh, ka orë dhe më shifë. Ha bro, ku ashtë? Jo se di. Qimi nëndës. Që të luftu me tjirë. Ku? Të... Me kolëm që pistë madhët madhë. Ja, ja, është aeroplan o vë. Po shrop ku vetë, qëraj, qëraj. Më ndoni që... O Allah, për një trusë se këmë rukën. Shumë bëhë këka familë që imë bërë, shumë këka familë që imë. Në ekstrem këka familë që imë. Ska shumë të me vi qëto. Shumë i furt. Më konën mi u bo dë. Ja këshëm qirë odin, po... Qa loj, ardzaj ka helikoptera të unë në renë. Kushe mor qatë helikopteri, ja qif, shara odin, ja qif, shama qapat kërët, bëf, a bët... Asëm për mesone për mytë, ta qif, shama odra. Yeah.
schmeckt bei heute der Fond. Ah, warte, wir. Can't take many more losses, troops. Ecco qua orce leve, ma chiaro. Ma brutto, ho una signora di buon tuo che sono perruche, però a me ne è. Amare te come rovo lei come cipore, perché ci tassi sono perruche, burro. E bir? Se ne dite mo che rubo e fai come drugo se tingsa, bir, tassi come qui a pet vietret, poi tassi mo che hanno zaglavit, cret. Sono più amare da urin, tassi a pet. E come ne meni mi qui e c'ha tassi i pota. Ndryshe kreta dhe me t'ja qinu në tesa, mësu në me qata. Na, që parë dhe ndërë? Jo, kam dhe, hajde. Ja, brud. Une, kam një mene me dola nina. Ku? Me bota. Edhe në t'ja qi motrën të lesa t'ja marrë dorën, s'ka me lo. A më te i t'bona kështu i mirë. Pantera është t'lu... Se na? Fajvem, a? Fajvem a t'lu e, që na t'u bo? Së t'ja i ma shumë fajvem lunu, bo. Sa që ma ka infektu edhe rionin. Fivem e. Ako në i Fortnite edhe paka jo? A i kështë një tani një Fortnite. Allo pime jo jo. Që... Vetë, ima. Bruta, po vjen ti me buta? Ja, dulla pe dojese. Bruta, veç këtë api një cigara. Stanin. Edhe. Ja ve brut, ma ka hip gjokin, ma ka hip qia nuk. Ma ka i bëgjok e në vetja jem, se kërkosht tjetër. Bëll mi njerë kesh që i janë unën. Në kruat bëth, ha. Me shku mi prej. Black Pantera, s'tu mi me hisonte se kam njëse provim, pasha një pro shumë fat, pëse shumë fat, tha një anje tha luj ma qoke. Tu ka bo baja të mdokët, Battlefield-i. Mu? Ty ty? Jo, mhm. Ty pëse për del pëllues? A ma jo me lëtë të qështë. A përdo me po të u lidhë njëje? A e t'lidhë njëllë që e shqe screen? Me settingsat tjera. Settingsat që dëhët mi pos! A përden, se këto jam e po t'a ku marrë e këtë edhe XP-a, po... Sti pëse hina për me XP-a që jenë. Kësherë është tash. Të u bo dë fesh. Got an emergency. Russian troops are moving in to secure a data center in Songdo, South Korea. You don't want to know what's on their servers, but they're vital to American operations in this region. Other allied task forces are on their way. You need to coordinate efforts and secure the targets. Get ready to move. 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 Po te t'ja marrë dhe urën. Qëra, apëshe? E bële që të të gjerë. Ua burë. Qëra marrë asë të në pesë dhe u kërkonë.
raketa. Ja raketa të kam kështë. Ma bre, o, ta qifra botën e nonës në botë, ta qifra. Shhtë, qka së në sviti ma i shpetë, vlo, tash nuk e dishte. Anik më kë, anik më kë, kë qili mi atë shirat, kë fargjit i mutët. Tho, hesh. Gula! Po, a po që më shkaj të pushtën e këm pos me djetërën për me qutë në altë. Kjo po më shkaj të pushtën, që janë... Familën beja qifë, shanë tjelë! Ishtë të qësë të... Ljuj të akrejtë o burë një minutë, pred dhe vlo, se s'ma kam nero anë prit një minutë. Këto së pëmdolli njerë, së të pëmdolli në kjeve, ma shumë të në mehime në reshet atje. Bashti i të në reshet sa ura që i janë. Marë brus. E boni, jem të këshu që të kësine. Bërë në kalë. E ka prish njerë në bëks. Uff. Kukon mërë me këshyrën. A që. Modify. Besoj që e kom në resh. Po besoj që e në resh. Mos me mdoll shumë e kjera.
tam komu vlaleš me kjera, bur, më të nëveshen që janë. Po vjen me mësu helikopterin e brut. E ma që fakti? Se unë të lujnë atë e ki helikopterin. Që ko lidhe? Ka dy helikoptera po nga bin. Mi morën. Mi morë të dy helikoptera të javë këshëm qira. Me mësu në atë të modhe. Në atë të modhen, i raun është taj mështrëm. Me torët kjo i vogli, cu, skejt. Ej, sa që të mytë me në rena, bëdhen, ama e ki dhërë me zonë. Sa shumë shpetik. Ama te më nëshmi a morë high groundën me zonën me ko, a bëni ta morë këj pore high groundën e hangre. Ajde isha ola, nuk dole. Me kere. Extreme conditions have caused a mass evacuation. But reports say Russian troops are moving into seized trucks that got caught in the sand. We can't be sure what's inside them, but it's important enough to secure the area and prevent a Russian occupation. Expect plenty of resistance. Good hunting. Dhe që që në kafare t'i të street që a rejhën në të përshën në të përshën në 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 Një bokset. Shta shëve? Të që i ta shëtë një boks. Thank you.
attacking one of our objectives. Jó, köszönjük, járunk, kár. Apa. A man szlejt, kár. Apa, mit hozzunk, kár, hát hozzuk néha. Most bitre múlva csészen, hogy rendet minden nem éven, nem volt várni, hogy csészen vétél. Ez a balra, no. Jó. Tak zůstává tak všichni po. Charlie 1. Så vi kan gå. Ska ska man få fort. Ja. Ja, ska jag ha hopp. Pane stupce, co mě smějí, musím být tam. Refira. Čili? Pane stupce, papa, co mě smějí, zjí kam jdu ty hermana. Jak mě moc? Čekuj, trát, čekuj, čekuj, že trát. Субтитры сделал DimaTorzok.
sezon elit ashtu në push. Dhe të me ka pashtë and holy gone stuff. Questa metà non si torna mai tanto. Si c'è fa il dentro. Perché është bërnakë pa boxe. E lanë njëri me të me këna. E ci vuoi ma fa peggio.
Ai, a cabrinha do céu. Tá. Filhote, se abriu, se abriu. Opa, opa, filho, opa, no susto. Opa, no susto. É? Deu assim? Como drato di forza ci chiama. Opa, opa. Bir vagal, eşkundur. Ya ben geldim biz düz söyle. Bak bak bak. Aa, tamam. Aa, geçenki. C'è una frase qui. Ah, eroe. Oh no, no, no. And Genghis Khan with Kenneth. Let's hold off the Russian offensive a little longer. Kirkaz. Şöyle Kirkaz derim. Ne yapalım var şöyle. Hiç şey yok. Oh, far bu. Ne
Siamo tutti tre. Kan me ne movi kjo, paska hun e karin fort.